Draft i ri asociacioni i propozuar nga Kryeministri Edi Rama për Scholz dhe Macron në lidhje me Kosovën dhe Serbin. Mirëdita, do t'jemi bashkë në 3 orët në vim për diskutuar për këtë. Lajm që e bëri vetë me dije Kryeministri Edi Rama në konferencë i cili tha, kurrje çdo ditë më shumë diplomatike e Kosovës, çka detyrimisht sjell një draft të ri asociacioni që patën të pamundur të arrinin me dialog Kurti dhe Vučić, e që Kryeministri i Shqipërisë e dorëzon ditën e dieshme si draft drejt Macron dhe Scholz. Ajo që vlen për të theksuar është se Kryeministri e pranoi, nuk është diskutuar për këtë draft dhe nuk do të publikohet në media, nuk është diskutuar as me Kurtin, as me Vučić. Kur u pyet nëse është i vërtet ultimatumi i cili është bërë me dije në media rreth një shpallje non grata të Kurtit në rast se ai nuk do të pranoi kushtet e vendosura nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimi Evropian, u përgjigj mjaft qartë duke thënë se nuk do dëshironte të ndalej në këtë pikë, por që sigurisht i uron suksese Albin Kurtit dhe gëzon për sukseset e tij. Kam në këtë çast në një lidhje direkte Kosovë Gjoci live nga Prishtina, i do të na tregojë më tepër sa i takon reagimeve të para që kanë ardhur nga aty pas këtij propozimi të ri nga Kryeministri Edi Rama. Ma Gjocit përshëndes, si është pritur drafti i ri për asociacionin nga Kryeministri? Po, si Dorela, nuk është se mund të themi shumë rreth asaj se si është pritur, me që është lajm i ri dhe nuk është se ka pas ndonjë reagim, të paktën jo nga ana institucione apo qeverisë, edhe pse unë kam... Okej, shkojmë pastaj te kolegu Kosovë Gjoci, të doja nëse kemi në këtë çast kolegen Razila Myslimaj? Okej. Mirë, shkëm të kolegu Ardit Hoxha, i cili është në kuvendin e Shqipërisë, sepse kuvendi Shqipërisë po ka patur reagime. Ndryshe nga Kosova që duket se ende diplomatikisht nuk ka reagime për draftin e Kryeministrit Rama, pavarësisht është pushtuar çdo media, çdo portal në Kosovë me këtë draft për asociacionin. Kam në këtë çast Arditin. Ardit, i pari që reagoi nga parlamenti për këtë draft të Kryeministrit Rama ishte Berisha, apo jo? Çfarë tha ai? Sigurisht, Sidorela, përpara se të hynte në seancën plenare, zoti Berisha u fokusua veçmas në një reagim që për këtë asociacion apo për këtë propozim që paraqiti Kryeministri Rama vetëm pak minuta më parë, duke ripërsëritur në një farë mënyrë akuzat e tij të forta për lidhjet mes Kryeministrit Rama dhe presidentit serb Aleksandar Vučić dhe theksoi se hodhi poshtë në fakt pretendimin apo atë se çfarë deklaroi Kryeministri Rama se ky dokument është konsultuar me partnerë të ndërkombëtar, Shtetet Bashkuara, Gjermaninë apo Britaninë e Madhe, duke theksuar se është një dokument ekskluziv i prodhuar në Beograd dhe që dorëzohet me emrin dhe firmën e Kryeministrit Rama. Kjo është pak a shumë e përmbledhur shkurt ajo reagimi që pati zoti Berisha ndaj këtij dokumenti, për cilin tha se është në vazhdën e dokumentave apo nismave që zoti Rama ka mbajtur gjatë viteve të fundit kundër Kosovës dhe pro-Serbis. Zoti Berisha në fakt, duke folur për pjesën e tensioneve që kanë ndodhur gjatë 2 apo 3 javëve të fundit në veri të Kosovës, në 4 komunat minoritare ku ka pasur dhe protesta të dhunshme, sigurisht theksoi që në zgjedhjet në ato komuna nuk mundet dot të cilësohen demokratike dhe shprehje të vullnetit të qytetarëve, pasi në ato morën pjesë vetëm 3 apo 4% e qytetarëve jo serb, kështu që do duhet të jetë një tjetër qasje. Por sigurisht që në këtë pikë zoti Berisha është mjaft kundër dhe qartazi në polin tjetër me Kryeministrin Rama, duke ripërsëritur akuzat e tij për lidhjet me presidentin serb apo për Vasali Vučić, ishin fjalët e Berishës, dhe anti-Prishtinë. Ardit, të lutem shumë shkurt se dua të ndalem që Kryeministri Rama duat të ndalem gjëre gjatë të kë asociacioni dhe propozimi i Kryeministrit Rama, pavarësisht e detaje nuk ka, sepse ai tha nuk do të publikohet asnjëherë. Të lutem më shpjego shumë shkurt se çfarë ndodhi me Bashën në momentin që u fut në ambientet e brendshme të kuvendit. Ai pati një deklarat, por mendohet dhe është bërë me dije se ka pasur dhe përplasje me disa deputet. Më shpjego pak çfarë ndodhi. Po. Atëherë ka qenë në fakt një prononcim i marrë nga gazetarët ndë zoti Basha kur ky fundit ka qenë duke hyrë në parlament. Më pas kur ka hyrë në ambientet e brendshme të kuvendit dhe në korridorin para se të shkohet në sadhën plenare, burime bëjnë me dije Sidorela se ka pasur një le të themi përplasje verbale dhe një diskutim deri diku me tonet e ashpra me disa prej deputetëve. Bëhet fjalë për një përfshirje në debat të Sajmir Koreshit, dashnor Sulës, nga njëra anë dhe të Arbi Agalliut,
në kraun e Zotit Basha. Këta të fundit kanë diskutuar për disa minuta, ku sigurisht tonet nuk kanë qenë të qeta mes të katërtve. Nuk kemi mundur do të zbulojmë detaje specifike të asaj se çfarë kanë debatuar dhe diskutuar me tonet larta. Sigurisht gjatë minutave apo orënve në vazhdim do të kemi mundësi që të mësojmë më tepër rreth këtij debati që vjen në një kohë kur nuk kanë kaluar më shumë se 48 orë nga sulmi që ju bën deputetëve të Partisë Demokratike kur dolën nga kryesia, nga mbledhja e kryesisë, dhe dy nga këta deputet që u sulmuan nga militantët e Partisë Demokratike në orët e parë të mëngjesit të ditës së dieshme ka qenë pikërisht Dashnor Sula i pari dhe më pas edhe Sajmiri Koreshi. Ky fundi në fakt pati edhe përplasjen më të fortë dhe në disa momente ka pasur edhe le të themi një konfrontim që mund të shkonte edhe përplasje fizike mes ti dhe militantëve të Partisë Demokratike që kanë qëndruar jashtë kryesisë. Okej, se i kemi analizuar informacionet që kanë ardhur natë ditë nga mbledhja e kryesisë Partisë Demokratike. Faleminderit Ardit. Regjia do më ndihmoj pak në këtë çast, nëse kam kolegen Razila Myslimaj, nëse jo do doja të shihnim të gjitha mediat e portalet në Kosovë se si e kanë pritur këtë propozim draft të ri për asociacionin nga ana e kryeministrit Edi Rama. Okej, regjia më ndihmoni dot me mediat? Ju lutem, jemi me Nacionalen këtu. Raportimet se Kurti mund të shpallet non grata. Rama 2 pika, është në loj fati i Kosovës. Në fakt kështu shprej kryeministri duke thënë nuk bëhet fjalë vetëm për Albin Kurtin si person, por bëhet fjalë për fatin e Kosovës. Por nuk është në faqet të parë, kam përshtypjen në Nacionale lajmi kryesor i draftit të ri të asociacionit. Okej, kalojmë në një media tjetër. Më ndihmoni, jemi tek Metro. Rama shfaqet i shqetësuar. Kosova po bën diçka që nuk e ka bërë kurrë më parë. Edhe këtu nuk i është dhënë një vëmendje e madhe drafti të ri të asociacionit, sa i është dhënë komenti që Rama bëri kur tha ka çdo ditë më shumë tkurje diplomatike, e përmendi disa herë fjalën tkurje diplomatike të Kosovës ndërkombëtarisht, dhe ajo që më shqetëson më shumë, tha Rama, është se një minutë është i barabart me një vit politikisht me çdo fjali që del nga diplomacia kosovare jashtë. Mirë, kalojmë në një media tjetër. Telegraf, Rama për Kurtin, atë po e fajson e tër bota demokratike. Në pytje, nuk është fati i ti, por i tër Kosovës. Duket se më tepër janë ndalur tek komenti që kryeministri Edi Rama ka bërë për kryeministrin e Kosovës Albin Kurti, më shumë se sa tek drafti i ri asociacionit që është dërguar, e ritheksoi edhe njërë tjetër, ditën e djeshme drejt Macron dhe Scholz. Më lejoni të theksoj gjithashtu që ky draft është hartuar nga ekspert ndërkombëtar dhe jo nga ekspert nga Shqipëria. Çka do të thotë që ekspertët më të mirë, tha Rama, ndërkombëtar kanë hartuar një draft të ri për asociacionin, një draft që i është dorëzuar nga ana e kryeministrit Macronit dhe Scholzit. Draft që lidhet sigurisht asociacion me Kosovën dhe Serbinë. Nuk e kam biseduar diçka të tillë, tha, as me Kurtin, as me Vučić. Nëse i kishte kërkuar një mendim Vučić kur u pyet nga gazetarët lidhur me draftin, hartimin, mënyrën se si do të ndryshojë në të ardhmen, gjë detaje të cilat Rama nuk i bën asnjë moment me dije, ishte se jo. Nuk i ka marrë mendim as Kurtit dhe as Vučićit për këtë draft të ri. Ecim tek media tjetër, regjia. Okej, këtu jemi me Klan Kosova. Rama i dërgon Macronit dhe Scholzit një draft statut për asociacionin. Këtu po, lajmi kryesor është asociacioni dhe drafti i ri i dërguar nga ana e kryeministrit Edi Rama, një asociacion për Serbinë dhe Kosovën, i hartuar, si që thash, nga ekspertët më të mirë ndërkombëtar. Ecim me media tjetër, pra jemi duke parë se si është pritur në Kosovë, të jemi me zërin, jemi duke parë se si është pritur nga mediat në Kosovë, lajmi i kryeministrit i cili në orën 11:30 paralajmëroi të gjitha mediat se do të kishte një konferencë për shtyp me rëndësi të veçantë, duket se rëndësia padyshim ka qenë kjo e draftit të ri të asociacionit të cilin ka dashur të bëjë me dije kryeministri. Një nga pyetjet interesante që u bën në konferencë kishte të bënte me faktin se pse kryeministri Rama u shfaq te etiqet në Bratislavë, duke thënë se nuk ka asgjë për të shqetësuar me atë çka është duke ndodhur në veri të Kosovës, dhe sot tha se ishte shumë i shqetësuar për situatën. Rama u përgjigj se po, në atë periudhë ndoshta mund të ishte më e kontrolluar, por duke parë mënyrën se si ditë pas dite po tkurret Kosova diplomatikisht, ndërkombëtarisht, kjo e bën më të nevojshëm ndërhyrjen e një drafti të ri asociacioni për të cilin Kurti, Vučić, Serbia, Kosova nuk gjetën asnjëherë dialogun dhe rrugën e duhur për ta arritur. Zëri thot, Rama për situatën në veri, asociacioni Chelsea i uljes Kosovës në
OKB, Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Pra, një asociacion që arrihet, finalizohet si marveshje me Serbin, do të cilte pa dyshim një rrug të mbarë për Kosovën Tharama dhe ndër të tjera do të cilte dhe integrimin e saj në Organizatën e Kombeve të Bashkuara. Mirë, ecim me median tjetër në Kosovë, gjithmonë jemi. Regjia, nëse mund të më ndihmoni. Evropa e Lirë, Rama, 2 pika, Shqipëria u ka dorëzuar krerëve europian draft për asociacionin. Edhe këtu vëmendjen e ka marrë asociacionit, çka do të thotë se në Kosovë, më lejoni ta theksoj edhe një herë tjetër kolegu Kosov Gjoci e than, nuk ka aktualisht asnjë reagim të politikës, qoftë zyrës Albin Kurtit. Euronews ka kërkuar një reagim nga ana e zyrës së shtypit të zotit Albin Kurti dhe nuk ka ende një përgjigje nëse do të mbështesin këtë asociacion të ri, nëse do të komunikojnë me kryeministrin Rama lidhur me të e të tjerë me radh, por me dije ishte lajmi që tha kryeministri që nuk ishte biseduar me Kurtin për këtë. Nëse Kurti do të shpallet apo jo non grata, nëse i beson kryeministri Rama këto lajme, nëse janë këto paralajmërime të Bashkimit Evropian dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nëse Kosova do të shkoj drejt një ngrirje të vizave në janar të 2024-s, në ngrirjen e fondeve nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës, e gjithashtu një sër e sër fazash që do të ketë nëse Kurti nuk pranon kërkesat, ishte ky lajmi që po themi deri diku shokoi politikën në Kosovë ditën e djeshme. Rama nuk ka dashur të ndalet tek lajmi, por e ka mbyllur shumë shkurt duke thënë kjo nuk është një çështje që i përket vetëm Albin Kurtit, kjo është një çështje që i përket Kosovës dhe unë i uroj Kurtit suksese gjithmonë. Nëse kemi media tjetër në Kosovë, regjia, nëse mund të më ndihmoni. Këtu jemi me Rama i dërzon presidentit francez dhe kancelarit gjerman një draft të asociacionit. Jemi me, nëse mund të më ndihmoni, RTV21. Ky është portali i tyre dhe ky është lajmi kryesor. Duket se vëmendje të madhe në disa portale ka komenti i kryeministrit Rama lidhur me Kurtin. Dhe në disa të tjera, vëmendja i është vendosur padyshim asociacionit. Tu jemi me Express, Kurti non grata, Rama, po qarkullojnë dokumente. Është në fat, është në loj fati i Kosovës dhe jo i Kurtit. Pra deri diku këto kanë qenë njoftimet kryesore që i ka bërë me dije kryeministri Rama. Këtu jemi me Kosova Press. Rama i dorëzon presidentit francez dhe kancelarit gjerman një draft të ri të asociacionit. Dy janë mesazhet kryesore, po themi, që Rama dha dhe dy janë ato që kanë tërhequr vëmendjen më të madhe. Para është lajmi kryesor që kryeministri i Shqipërisë me ekspertët më të mirë ndërkombëtar kanë hartuar një draft të ri të asociacionit, të cilin ditën e djeshme kryeministri Rama ja ka dorëzuar Scholz, kancelarit gjerman dhe presidentit francez Emmanuel Macron. Për këtë draft nuk ka folur me Kurtin dhe Vučić, ne do të kemi në vijim të programit një qarim se çfarë është në fakt asociacioni si fjalë dhe se çfarë do të thot politikisht për Kosovën dhe Serbin asociacioni për të cilin kaq shumë BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës e kërkojnë që të arrihet me sukses. Kam në këtë çastin në një lidhje direkte kolegen Razila Myslimaj, e cila e ka ndjekur hapasapi në fakt konferencën e kryeministit Rama. Razila, të përshëndes, cilat ishin pikat kryesore dhe të lutem më trego pak pyetjen që i drejtove kryeministrit dhe përgjigjen që morën nga ana e tij. Në fakt, sikundër lajmin e bërë të ditur tashmë Sidorela, se kryeministri Rama ka propozuar një draft asociacion për zgjidhjen e situatës në mes Kosovës dhe Serbisë. Pyeta në fakt se pse nuk ju a ka dhënë në dispozicion më herët dy liderëve, kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit të Serbisë Aleksandar Vučić, këtë draft propozim, duke qenë se me të dy liderët ka deklaruar se ka marrëdhënie të mira dhe përse nuk është bërë në dispozicion për para se të eskalon të situata në veri të Kosovës. Kryeministri tha se vetëm tani ishte momenti për ta bërë të ditur këtë form të re, këtë propozim të ri për asociacionin e komunave me shumit serbe atje, ndonë se nuk ndau asnjë detaj se qëfar forme e re apo qëfar propozimi është bërë në tryez ndërkombëtarve sa i takon në zgjidhjes së situatës në veri të Kosovës. Zoti Rama, ju shmang pyetjes në fakt nëse qëndrimi ashpër që ka mbajtur ndaj kryeministrit Kurti e ka vështirësuar pozicionin e Kosovës në sytë e ndërkombëtarve, duke deklaruar se të gjitha hapat që po ndërmerr tani janë për të mirën e Kosovës, marr parasysh faktin se ndaj Albin Kurtit janë adresuar kritika të shumta dhe shumë të ashpra ditët e fundit sa i takon situatës në veri të Kosovës, duke kërkuar tërheqjen e tij. Kryeministri Rama tha se
është koha që të mbahen zgjedhje, pasi kryetarët e zgjedhur e bën tashmë detyrën e tyre dhe siç e ka deklaruar ai më herët, do duhet në fakt të ishin tërhequr për të mos qoftë kryetarët e komunave që tentuan të dhe kërkojnë vazhdimisht ushtrojnë detyrën si të zgjedhur në godinat e komunave atje për të tërhiqen edhe forcat policore. Informacion se shoh pastaj që kaluan një delegacion. Jo, në fakt nuk ka lidhje me takimin në kryeministri. Jo, nuk është kryeministri Rama, në ambientet e kryeministrisë mbajnë vazhdimisht mbledhje për çështje të caktuara në dikastere të ndryshme, kështu që përdoret edhe hyrja kryesore. Ajo që është pas meje, Rama nuk e ka diskutuar këtë draft të riasociacioni e theksoi disa herë as me Kurtin, as me Vučić. Por ndalu pak edhe tek pika kur u pyet për shpalljen non grata të Kurtit, komenti i tij kur tha nuk kemi të bëjmë vetëm me Kurtin këtu, këtu luhet fati i Kosovës. Në fakt e përjashtoi, le të themi, deri diku kryeministrin Kurti si emër, pasi kryeministrat është ajo që themi gjithnjë ikin e vin, por Kosova është prioritet, tha kryeministri Rama, dhe në këtë rast nuk bëhet fjalë për shpalljen non grata të Albin Kurtit që mund të ndryshojë situatën, por për vendimet që ai po merr dhe për le të themi bllokimin deri diku që ndoshta mund t'i sjellin ndërkombëtarët për shkak të këtyre vendimeve. Ajo çka vlen theksohet është se kryeministri Rama tha që ndërkombëtarët janë zotët e shtëpisë në Kosovë, për shkak se janë ata që kanë ndihmuar Kosovën të shpallë pavarësinë dhe si e tillë nuk mund të dalin me shkelma jashtë tani, tha kryeministri Rama, duke ju referuar kështu vendimeve të marra nga kryeministri Kurti, apo le të themi rezistencën që ka bërë ai vazhdimisht për të dëgjuar udhëzimet e tyre për ta qetësuar situatën. Vlen theksoj tjetër një tjetër element që kryeministri Rama përmendi, tha se asnjë prej palëve nuk e do asociacionin dhe se janë përpjekur deri më tani ta tërheqin, le të themi, apo ta mbajnë deri diku, ti mbajnë varur deri diku diskutimet për çështjen e dialogut, për të krijuar artifica, tensione, ndoshta edhe artificiale mes dy vendeve, por në thelb nuk e duan asociacionin, ndonse në fakt dukej se ishte i bindur se propozimi i cili u ka vënë në dispozicion ndërkombëtarve ishte zgjidhja më e mirë, por mbetet ende një pikpyetje e madhe se përse kryeministri Rama u ka vënë në dispozicion vetëm tani, pasi u ndezën, le të themi, akoma edhe më shumë tensionet dhe kryeministri Kurti është shënjestruar deri diku, le të themi kështu, nga deklaratat e ashpra që ka patur nga ndërkombëtarët, refuzoi të kishte patur komunikim me kryeministrin Albin Kurti, refuzoi të kishte patur komunikim me presidentin Aleksandar Vučić sa i takon këti propozimi, por ka diskutuar vetëm me ndërkombëtarët, me dy hartuesit kryesor të propozimit franko-gjerman, siç është kancelari Olaf Scholz, po ashtu edhe presidenti i Francës Emmanuel Macron, po ashtu ja ka vënë në dispozicion këtë draft, ja ka vënë në tryezë edhe kreu të Këshillit të Europës Charles Michel, dhe do duhet të presim se cili, nëse do të ketë le të themi një reagim publik nga ana e tyre sa i takon këtij propozimi apo jo, megjithse kryeministri Rama dukej, sikundër e thash, dukej optimist, por edhe i keq ardhur për situatën me të cilën në cilën ndodhet Kosova aktualisht, dhe kryeministri Albin Kurti ndonse tha se unë e kam mbështetur kryeministrin Albin Kurti për t'i bërë këto zgjedhje, për t'i realizuar, për sa kohë ndërkohë shumë të tjerë kanë qenë kundër për t'i realizuar këto zgjedhje. Falenderoj shumë Razila për gjithë përmbledhjen që i bëre asaj për çka në fakt ishte lajmi kryesor dhe komunikimi kryeministit Rama në këtë konferencë të paralajmëruar në orën 11:30 sot paradite. Faleminderit. Razila në fakt e ka ndjekur gjithë konferencën e kryeministit, ka qenë atje, ka pasur mundësinë të bëjë pyetjen dhe ajo vetë bëri një përmbledhje të asaj për çfarë u diskutua dhe në fakt çfarë ishte pyetja e saj kryesore, nëse realisht kryeministri kishte komunikuar diçka të tillë me Kurtin apo jo. Regjia do më ndihmoj pak me një grafik, tabel, sepse unë dua të ndalem konkretisht tek fjala asociacion, që të kuptohet më tepër se për çfarë po bëhet e gjithë situata, e gjithë ideja e kryeministrit Rama dhe se çfarë ndryshon në krahasim me të kaluarën. Këtë nuk e themi dot tani sepse Rama tha që drafti është sekret, nuk do të bëhet me dije, nuk do të dalë në media, e ka vetëm Scholz dhe Macron dhe absolutisht nuk do mund të kuptohet se çfarë ndryshon në krahasim me atë të arritur pjesërisht në 2013-ën apo ndryshimet që u psuan në vite më vonë.
Ky është një thelb shumë i shkurtër, por unë do ta sqaroj më gjatë, por fillimisht lexojmë çfarë është asociacioni dhe çini artën janë të vendosura me të kuqe në fakt komunat për cilat flitet. Asociacioni i komunave serbe, bashkësia e komunave serbe, do të thot vetë qeverisje e komunave me shumit serbe në Kosovë. Por, qëfar është vetë qeverisje? Pra, qëfar është në tërsi asociacioni i komunave me shumit serbe? Asociacioni i komunave me shumit serbe parashikohet që të përfshi 10 komuna në Kosovë, ku shumica e popullsisë janë serbe dhe përmenden komunat cilat tani më dihen me emër, por kryesisht më kryesoret janë ato ku pati dhe përplasjet më të mëdha, Zubin Potok, Leposavić, apo edhe Mitrovic e Veriut. Themelimi i asociacionit është parashikuar të krijohet në vitin, siç u thash, 2013 me marrëveshjen e Brukselit të arritur mes Kosovës dhe Serbisë. Asociacioni ka për qëllim të përfaqësojë interesat e qytetarëve të këtyre komunave, kryesisht në fushën e arsimit, shëndetësisë, planifikimit urban dhe rural, si dhe të ekonomisë që është më e rëndësishmja. Por shikoni pak, një nga pikat e para të marrëveshjes, pra i referojmë gjithmonë asociacionit dikur jo kësaj që ka dorëzuar kryeministri Rama. Një nga pikat e para të marrëveshjes thuhet se në pajtim me kompetencat e ofruara nga Karta Europiane për vetëqeverisje lokale dhe Ligjin e Kosovës për këtë çështje, komunat pjesëmarrëse do të kenë mundësinë që të bashkëpunojnë për të ushtruar fuqinë e tyre në gjithë asociacionin. Marrëveshja fillestare thekson se asociacioni do të krijohet mbi bazën e statutit të Asociacionit të Komunave të Kosovës, që është një organizatë jo fitimprurëse e themeluar për të përfaqësuar dhe për të shërbyer interesave të këtyre komunave. Ky është kuptimi i asociacionit se çfarë do të thotë për Serbinë dhe Kosovën. Ndërsa vetë kuptimi i fjalës asociacion, pra në tërsi, në fjalor, mund ta gjeni është bashkim i desh. Mirë, ne do ndalemi shumë shkurt në një hapësirë publicitare, do kthehemi përsëri bashkë me lidhje të tjera direkte nga Kosova se si është shpritur ky draft i ri, propozim për asociacionin në Kosovë në fakt, në politikën aty, në atë çka është më e rëndësishmja, në idenë se si mund të pajtohet një marrëveshje mes Kurtit dhe Vučić, por ata janë kalimtar, tha Rama, mes Kosovës dhe Serbisë për të ardhmen me këtë asociacion të propozuar nga kryeministri i Shqipërisë. Pas pak.